Përshëndetje të gjithëve, ju falenderoj që keni ardhur sot këtu. Me daljen e rezultateve të prodhimit të brendshëm bruto për tremujorin e fundit të vitit, menduam të rikthehemi traditës së organizimit të konferencës së përmuajshme për shtyp, me qëllim analizimin e treguesve kryesor ekonomik në vend. Rritja ekonomike, si u paraqit dje nga Instat, për vitin 2022 rezultoi në nivelin 4.84%. Në fakt, rritja ka qenë e shpërndarë në gjithë sektorët kryesor të ekonomisë, pra me rritje për vitin 2022 është shfaqur sektori ndërtimit me 10.7%, sektori tregtisë me 9.9%, sektori bujqësisë me 0.06% dhe industria me 5.45%. Kjo rritje, pra prej 4.84%, ka qenë një rritje e cila ka të ikaluar parashikimet që Ministria Financave dhe Ekonomisë, por dhe institucionet ndërkombëtare që merren me parashikime, kishin parashikuar jo vetëm në fillim të vitit, por edhe gjatë vitit 2022. Ministria Financave parashikonte një rritje prej 3.7%, njësoj si dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Ndërkohë që Banka Botërore parashikonte një rritje prej 3.5% dhe BERSH dhe BRD-ja parashikonte një rritje prej 3%. Kjo rritje është ndikuar sigurisht nga ecuria e të katër tremujorëve, por tremujori i katërt rezultoi me një rritje më lartë se parashikimet tona. Tremujori i katërt për vitin, në krahasim me vitin 2021, pati një rritje prej 4.73%, ndërkohë që kjo rritje ishte më e larta e rajonit dhe sigurisht ndjeshëm më e lartë se vendet e Bashkimit Evropian. Në krahasim me rajonin, ne jemi në vlerat të krahasueshme me malin e zi, cili ekonomia të cilit u rrit me 4.66%, ndërkohë që Maqedonia e Veriut për tremujorin e 4 u rrit me 0.6% dhe Serbia me 0.4%. Mesatarja e rritjes ekonomike në vendet e Bashkimit Evropian ishte 1.7%, pra më pak se gjysma e rritjes së ekonomisë shqiptare. Përsa i përket shpërndarjes së rritjes për tremujorin e 4, ne shohim që kemi pasur një ecuri të mirë të gjithë sektorëve kryesor me kontributin më të lartë në ekonomi. Pra kemi pasur një rritje të ndërtimit me 14.5%, rritje të industrisë me 6.18%, tregtia me shumicë u rrit me 5.6%, informacionet dhe komunikacionet me 13.79%, aktivitetet financiare dhe të sigurimit me 12.97%, ndërkohë që i vetmi sektori cili ka pasur një ecuri më të ngadalët ka qenë bujësia, e cila rezultati i rritjes së të cilës është ndikuar kryesisht nga rritja e çmimeve në tregjet ndërkombëtare dhe në tregjet vendase. Sipas metodës së shpenzimeve, ecuria e aktivitetit ekonomik është ndikuar qoftë nga të dhënat mbi konsumin, mbi ecurinë e konsumit, qoftë nga të dhënat mbi investimet, pra formimin bruto të kapitalit fiks. Në fakt, gjatë gjithë vitit 2022 dhe gjithë asaj krize që të çmimeve që kaluam në vitin 2022, frika më e madhe dhe meraku më i madh i Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë ka qenë i lidhur me ecurinë e konsumit. Pra, kemi qenë të kujdesshëm që të monitorojmë konsumin gjatë gjithë vitit dhe kemi marrë masa mbështetëse qoftë për kategoritë më në nevojë, qoftë për të punësuarit në përgjithësi, me qëllim që të ardhurat e tyre të disponueshme të mos uleshin, me qëllim që konsumi i ekonomisë të mos ndikojë nga rritja e lartë e inflacionit që preku jo vetëm ekonominë shqiptare, por ekonominë e gjithë botës. Megjithatë, në tremujorin gjatë vitit 2022, konsumi final i popullatës u rrit me 7.13%, ndërkohë që formimi bruto i kapitalit fiks u rrit me 7%. Pra kemi pasur një ecuri të mirë në terma real, pra të pandikuara nga çmimet, qoftë të konsumit, qoftë të investimeve. Ndërsa për tremujorin e 4, konsumi final i popullatës u rrit me 4.5%, konsumi final i administratës publike
ra me 2.98%, duke reflektuar kështu në fakt edhe ngadalësimin e shpenzimeve të administratës publike dhe të konsumit administratës publike, të ndikuar nga realokimet e ndryshme që ne na u desh të bënim gjatë këtij vitit, me qëllim që fondet që ishin të pa domosdoshme për të shpenzuar gjatë këtij viti, t'i kalonim drejt mbështetjes dhe subvencioneve për kategoritë dështresat në nevojë. Nga ana tjetër, formimi i brutokapitalit fiks për tremujorin e 4 të rrit me 9.8%, duke reflektuar ecurinë e mirë qoftë të investimeve private në sektor, pra investimeve në sektor të ndryshëm, qoftë ecurinë pozitive të sektorit të ndërtimit, e cila kryesisht është ndikuar nga procesi i rindërtimit që po vijon me ritme të shpejta. Në shifrat totale të aktivitetit ekonomik në vënd, në fakt ka pasur ndikim dhe rritja e sektorit të turizmit. Në krahasim me vitin 2021, sektorët e lidhur drejt për drejt me turizmin u rritën me 10.12%, ndërkohë që qarkullimi me ato industri të lidhura drejt për drejt me turizmin, pra me akomodimin, me restorantet, me agjenci turistike, kanë pasur një rritje të qarkullimit me 39.9% në krahasim me vitin e kaluar, pra rreth 40%. Ka dhe të dhëna të tjera indirekte të cilat të tregojnë se ky sektor ka ardhur në rritje, dhe një nga të dhënat që ne kryesisht analizojmë kur analizojmë sektorin e turizmit, lidhet me hyrja në shtetasve të huaj, e cila nga në vitin 2022 rezultoi me 7.5 milion shtetas të huaj të hyrë gjatë gjithë vitit, në krahasim me 5.7 që ishte një vit më parë. Dhe nëse do ta krahasojmë me vitin 2019, i cili konsiderohet si një vit viti më i mirë i turizmit në vend, në fakt kemi një rritje prej më shumë se sa 1 milion shtetas të huaj. E gjithë ecuria e aktivitetit ekonomik është ndikuar nga ecuria e të ardhurave. Të ardhurat në total gjatë vitit 2022 janë rritur me 13.8%. Të ardhurat janë ndikuar nga ecuria pozitive e të gjithë kategorive të ardhurave, po unë dua të ndaloj tek ecuria pozitive e tatimit mbi vlerën e shtuar. Tatimi mbi vlerën e shtuar, i cili parafron aktivitetin ekonomik të vendit, është rritur me 14.2%. Dhe më parë kemi diskutuar mbi ecurinë e të ardhurave dhe sa të ardhurat janë ndikuar nga inflacioni dhe sa janë ndikuar nga aktiviteti ekonomik, apo sa janë ndikuar nga mirë administrimi i të ardhurave gjatë këtij vitit. Në fakt, inflacioni mesatar për vitin 2022 ka qenë 6.7%. Pra nëse do të krahasojmë rritjen e të ardhurave me 14.2% dhe inflacionin me 6.7%, kuptohet qartë që kjo rritje e të ardhurave nga TVSH-ja nuk vjen vetëm nga rritja e çmimeve, por vjen gjithashtu dhe nga rritja e aktivitetit ekonomik të përgjithshëm, të ndërmarrjeve private në sektor të ndryshëm, dhe shifrat e GDP-së na tregojnë se kjo shpërndarje është në të gjithë sektorët. Gjithashtu vjen dhe nga mirë administrimi i lidhur ngushtësisht me reformën madhore të fiskalizimit, e cila gjatë vitit 2022 u konkludua në 100%. Nga ana tjetër, kemi pasur një rritje të ardhurave të tatimit me fitimin, që për vitin 2022 janë rritur me 33.9%, dhe gjithashtu kemi pasur ecuri mjaft pozitive të ardhurave të kontributave të lidhura kryesisht me pagat në sektorin privat, por edhe me punësimin në sektorin privat. Kontributet të ardhurat të kontributave për vitin 2022 janë rritur me 11.5%. Si shtash, të ardhurat të kontributave lidhen me numrin total të të punësuarve, i cili është ndikuar nga tregu i punës dhe nga ecuria e tregut të punës. Niveli papunësisë për grup moshën 15 deri në 64 vjeç, që nuk është papunësia zyrtare e vendit, por është grup mosha me numrin më të lartë të punësuarve, ka ardhur në ngadalësim nga viti në vit. Pra nga viti 2020, kur ky nivel u rrit në mënyrë të ndjeshme, ka ardhur në ngadalësim dhe për tremujorin e 4 të vitit 2022 arriti 11.4%. Pra
më e ulët se niveli i vitit 2019. Kjo do të thotë që efektet e krizave të një pasnjëshme që ekonomia shqiptare ka kaluar në punësim janë amortizuar dhe janë te kaluar. Norma zyrtare e papunësisë arriti në nivelin 10.8% dhe ky një nivel më i ulët se viti 2019. Nga ana tjetër, niveli punësimit ka ardhur në rritje, ku për tremujorin e 4 të vitit 2022 arriti në nivelin 66.5%. Kryefjala e të gjithë analizave ekonomike të vitit 2022 ka qenë inflacioni, unë e përmenda dhe pak më parë. Për gjithë vitin, ecuria mesatare e inflacionit ka qenë 6.7%. Ndjeshëm më e ulët se inflacioni qoftë në vendet e rajonit, qoftë në vendet e BE-s. Piku i inflacionit për vitin 2022 arriti në muajin tetor, kur norma arriti maksimumin e vet prej 8.3%, ndërkohë që nga ai moment inflacioni vjetor ka ardhur në ngadalësim, duke rezultuar me 7.1% në muajin shkurt. Si shtash, në krahasim me vendet e rajonit, ne gjatë gjithë vitit 2022 kemi pasur dhe kemi shfaqur një normë inflacioni më të ulët dhe kjo është ndikuar kryesisht nga politikat që kemi ndërmarë për mos rritjen e çmimit energjisë elektrike dhe mos rritjen e kontributit të shpenzimeve të popullatës për shpenzimin për energjinë elektrike, por kjo ka ndikuar dhe në gjithë kostot dhe inflacionin vendas, pra në kostot e prodhimit dhe inflacionin vendas. Duke mos rritur çmimin e energjisë elektrike, ne indirekt kemi ndikuar në mos rritjen e inflacionit. Siç e thash, mesatarja është 6.7% për vitin 2022 në ekonominë shqiptare, ndërsa mesatarja BE-s është 9.2%. Kosova ka pasur një inflacion mesatar 11.6%, Serbia 11.9%, Malizi 13% dhe Maqedonia e Veriut 14.1%. Nga ana tjetër, nga ana e financimit të konsumit, pagat mesatare në ekonomi kanë ardhur në rritje gjatë vitit 2022, ku për tremujorin e 4, paga mesatare shënoi 66.000 lekë. Rritja është ndikuar qoftë nga rritja e përgjithshme e pagave në sektorin privat, qoftë dhe nga politika e rritjes së pagës minimale, e cila domosdoshmërisht është e lidhur me rritjen e pagës mesatare. Dua t'ju rikujtoj se gjatë vitit 2022, qeveria shqiptare ka vendosur të rrisë 2 herë me nga 20.000 lekë pagën minimale, duke çuar nga 30 deri në 34, ndërkohë që nga data 1 prill, pra nga muaj prill, paga minimale zyrtare shkon në 40.000 lekë. Të gjithë ecuria, e gjithë ecuria e aktivitetit ekonomik është i lidhur ngushtësisht dhe me treguesit kryesor makroekonomik. Gjatë gjithë vitit, Ministrja e Financave dhe Ekonomisë ka qenë shumë e kujdesshme që të ruaj balancat makroekonomike dhe të shkojë drejt konsolidimit fiskal me qëllim përballimin e çdo lloj situate në të ardhmen që mund të ndikojë ekonominë. Kështu, borxhi publik është një nga treguesit kryesor të cilët ne kemi qenë të kujdesshëm për ta ngadalësuar. Në fund të vitit 2021, borxhi publik kishte një nivel 74%, ndërkohë që me të dhënat më të fundit të prodhimit të brendshëm bruto nominal, borxhi publik për vitin 2022 shënoi nivelin 64.6%. Pra kemi një reduktim të ndjeshëm të borxhit publik gjatë vitit 2022, ndonse ka qenë një vit i cili në nivelin e shpenzimeve ka qenë më të larta se vitin e kaluar. Parashikimi për vitin 2023 për momentin në 68.8%, megjithatë ne do të rishikojmë parashikimet bazuar në të dhënat më të fundit të produktit të brendshëm bruto. Për sa i përket deficitit, i cili është një tjetër tregues që ndikon qëndrueshmërinë e financave publike, ne kemi pasur një normë deficiti e cila ka ardhur në reduktim. Në vitin 2021 norma ka qenë 4.6%, minus 4.6%, ndërkohë që në fund të vitit 2022 deficiti ishte 3.1%. Në duhet rikthesha tek
Slajdi më parshëm tek borxhi publik, në fakt shifra që thash ishte parashikimi fillestar për borxhin publik i Ministrisë Financave dhe Ekonomisë, pra ne kishim një parashikim fillestar për 68.8%, ndërkohë që rezultoi në 64.6%.